Jo rrallë herë institucionet shtetërore janë kritikuar për mospërdorimin ose përdorimin joadekuat të gjuhës shqipe nëpër njoftimet e tyre zyrtare. E kjo praktikë si duket po vazhdon po njësoj. Ministria e Punëve të Brendshme bën pjesë në listën e ministrive që e përdor gjuhën shqipe, mirëpo përdorimi i saj nga punonjësit, gjegjësisht nga përkthyesit e shkresave zyrtare, nuk është për t'u lavdëruar. Gjatë një analize të një numri të konsiderueshëm të njoftimeve zyrtare kemi vënë re gabime, shkronja shtesë, përkthim joadekuat ose tekste të përkthyera nga platformat e përkthimit online. Më poshtë po ju sjellim shembujt e veçuara. Në një përkthim, shembujt konkret shihet se shkronja ë është shtuar pa nevojë. Në po të njëjtin njoftim, disa rreshta më poshtë, në fjalinë „Превентивни мерки за целосно искоренување на злоупотребата на малото и лесно оружје“ përkthehet „Masat parandaluese për zhdukjen e plotë të keqpërdorimit të armëve të vogla dhe të lehta“. Fjalia do të kishte kuptim kur në vend të zhdukjes do të shkruhej çrrënjosjen. Pastaj në një komunikatë tjetër, „Во своето обраќање на панелот“ përkthyesi e shkruan „në fjalinë e tij para panelit“. Ndërsa vetëm një fjali më poshtë, fjalinë „Се соочуваме не само со материјално-технички недостатоци“ qëndron „Po përballemi jo vetëm me mangësi materiale teknike“, fjali e cila në vend të fjalës mangësi duhet të përdoret mungesë. Fjali të pakuptimta ka edhe në një njoftim tjetër. „Поради основано сомнење за сторено кривично дело“ përkthehet „bazuar në dyshimin e arsyeshëm për kryerjen e veprës penale“, në vend që të përkthehet „për shkak të dyshimit të bazuar për kryerje të veprës penale“. Se ka mungesë kujdesi në përkthimin e teksteve shihet edhe në një shembull tjetër. Fjalia „Во присуство на родител со неа како и со двете пријавени лица извршија службени разговори, пошто е поднесено известување до надлежното обвинителство“ përkthehet „Në prani të prindit kanë zhvilluar biseda zyrtare me të, si dhe me dy personat e denoncuar, për ç'shkak është paraqitur njoftim në prokurorinë kompetente“. Nëse do të përkthehej pas çka si pasojë, do të kishte kuptimin më adekuat. Kur fjalia „Лишен од слобода возач од Битола возел со двојно поголема брзина од дозволената“ përkthehet „Privohet nga liria një shofer nga Manastiri, ka ngarë me një shpejtësi dyfish më të lartë se e lejuara“. Vihet re një përkthim i papërshtatshëm, sepse e njëjta fjali e meriton përkthimin „Shoferi e ka drejtuar mjetin me shpejtësi dyfish më të madhe nga e lejuara“. Në një njoftim tjetër, „Летоци со едукативна содржина“ përkthehet „Fletëpalosje me përmbajtje edukative për qytetarët“, ndërsa në gjuhën standarde nuk thuhet fletëpalosje, por fletushka. Ndërsa në disa raste tjera shkurtesa SVR, që është Sektor за внатрешни работи, nuk përkthehet SPB ose Sektori për Punë të Brendshme, por qëndron SVR. Po ashtu ka edhe disa njoftime që nuk janë të përkthyera aspak në gjuhën shqipe, ndërsa në njoftime që dërgohen në e-mailat e mediave, dërgohen pothuajse vetëm në gjuhën maqedone. Ne u drejtuam tek Ministria e Punëve të Brendshme për të pyetur se përse përkthimi nuk bëhet siç duhet, por nga atje ende nuk kemi ndonjë përgjigje.